Brown, në fakt, pas deklaratës tuaj që ju të shkoni në dyert e prokurorisë. Zoti Noka, në mos gaboj, pas përfundimit të dhënjes së dëshmisë në prokurori, ka kërkuar që ju të drejtoheni sërish të thirrjeni nga prokuroria. Nuk e drejton zoti Noka. Një. Edhe zoti Berisha ka kërkuar të njëjtën gjë për këtë deklaratë tuaj. Më tepër zoti Berisha. Duke quajtur më tej edhe sikurt të zotit Rama përmes përdorimit të deklaratës tuaj. Rama s'dije fare. Nuk ka objekt prokuroria për këtë çështje. Në qoftë se do të kishte një ngjarje të rëndë, natyrisht unë isha i detyruar të jepja shpjegime, por nuk ka objekt. Zoti Noka. Deri tani nuk ju kanë thirrur apo jon? Jo, jo, as besoj që të më thrasë njëri. Nëse do të ndodh? Po te, po tjetër do shkoj, po çfarë them? Që më tha Marcela, jo, Marcela nuk jo ka thënë, kjo është pak për e sigurt. Megjithatë, atë ditë në 8 janar, ju zoti Brau, si e pat veprimin e policisë, sepse duan dalin pak të protesta e 8 janarit. Ndërhyrje e policisë. Për protestën e 8 janarit janë bërë shumë komente. Janë marrë edhe me holësira kot. Protesta ka qenë me një objektiv shumë tekër. Do hym dhe do ta marim bashkë në krah, ta nxjerrim për jashtë. Edhe në qoftë se do të kishte vazhduar edhe pak, edhe mund të kishte ndodhur penetrimi i grupit të sulmit të Sali Berishës atje. Por ndërhyrja e policisë, natyrisht komunikimi, jo po me vonesë, jo po pa vonesë, këto janë muhabet e kot, justifikime, policia ka ndërhyrë me profesionalizëm, në momentin e dur, në kohën e dur, dhe veprimet kanë qenë të tëra konform ligjit, për mitingjet, për të vendosur rregullën e qetësisë dhe qetësinë, për të siguruar jetën e qytetarëve që ato, në ato momente po rrezikohej. Ky është misioni policisë. Misionet e tjera pastaj kryen një strukturë tjetër, siç është garda e shtetit. Policia ka ndërhyrë në kohë dhe ka vepruar me profesionalizëm. Dhe për ta përmbyllur të pjesën e parë të diskutimit, këtë informacion që ju e patët nga shërbimet e inteligjencës shqiptare, a mendoni që ka shkuar deri... Nuk kam thënë shqiptare. Edhe të huaja, apo jo? Po. Nga burimet e inteligencës, a janë raportuar në optikën tuaj edhe tek Selia Blua të ditë, është vënë në dijeni zoti Basha lidhur me këtë rrezik që i ka nosej Selis apo deputetëve të ti? Nuk e di. E qartë. Mirë, do të kalojmë në një tjetër temë, sepse sigurisht që politika është e lidhur me njëra